ajo që prevalon është ju kë njef zonja, as Zoti Rama, sepse zonja dhe Zoti Rama mund njojnë, duan të njojnë opozitë e muruar, çdo tentativë për të përçar opozitën, është shërbim ndaj Edi Ramës. E rëndësishme është, dhe zonja pa diskutim, pra ne them ka thyrë kodin e diplomatit. Pse? Pa diskutim. Ka bërë gjithçka për të përçar opozitën dhe për të shërbyer Edi Ramës. Kjo është. Tani, ajo që është kryesorja, dikush është kënjohin demokratët për këtë partijë. Ajo në intervist tha që takojmë dhe të tjerë. Këtë takojnë nga ju, nga kampi i Berishës, po i quen, ose... Ska asë një rëndësi çështja takimeve. O erdhi në di që takojnë. Do të bëllit bashkë takojnë, për shumë. O erdhi në di që takojnë. Nuk ka asë një rëndësi. Nuk ka asë një rëndësi takimet. Takime dhe mos takime janë gjërat parëndësishme, nuk janë temë diskutimesh politike këto. E rëndësishme është që gjithsekush diplomati këtij vendi, në këtë vend, duhet të ruaj kornizën e diplomatit. Gjithsesi ti politikan duhet të ruaj kornizën e politikanit dhe duhet janë gjëra të ndara. Por të përçash, të luftosh për të përçar opozitën, nuk bën gjë tjetër. I shërben regjimit dhe Edi Ramës. Kjo është ajo që është deviz e pa diskutushme. Ndjejmë keqardhje, por kjo është realiteti. Tani, kush është kryetari i Partisë Demokratike? Vendosim vetëm demokratët. Jemi vend sovran. Nuk, nëse ju mendoni se kryetarët e partive i caktojnë ambasadorët, ai që mendon, me keqardhje e them është mjerat. Në këtë vend, kryetarët e partive i caktojnë elektorati vetë. Antarët e partive të veta. Thirën dhe nosi me jashtë, në takim me jashtë, si që ishte rrasë në gjërmanisit. Ka dhe takim me jashtë. Shiko, ju themi gjë. Ja kam thonë edhe një diplomatit tuaj. Që të mbjellësh filiza, duhet kesh tokën. Filiza në pem, filiza në gur, nuk mbjellën. Filizat nuk mbjellën në gur. Ky vënd ka tentuar Në këtë vënd është parë që ka pas tentativa për të mbjellë filiza... Zoti Berisha, provoj i parë të mbjellë filiz në gurë, se juri... Në këtë vënd është parë që ka pas tentativa për të mbjellë filiza në gurë, për të bërë fidanishte në për gurë. Jo, nuk mbinë fidanët në gurë. Shëllodhen diplomat apo dhe kryeministri dhe kush do tjetër. Na pret zonja Ledina Mandia në lidhje, kështu që të futemi se ka të gjëra lidhen. Gjë që të bën përshtypje ke përgjigje doktor Berishës sot, në përgjigje të pohimit të përsëritur të ambasadores amerikane që unë refuzoj të takoj ata të cilët janë të dizenjuar. Po, së është e vërtet se takojnë të të digu. Më falë, jo. A tha zonjë Berishë? E kanë takuar. A ishte Skobari që takoj të dikur? Para se të kalë, më falë, pra më falë. E vetë me ndalesi më kam nga Washington, i tha, është të takoj personat të cilët janë dizenjuar si të korruptuar dhe minues të demokracisë. Ndërkohë që përgjigje e zotit Berisha nuk është simetrike. A i thot, nuk pranoj unë të takoj, e refuzoj unë të takoj. Për deklaratën që i bëri demokratëve për ngrënje barë. A ju duket e leta jo? Po jemë një sekund, një sekund. Po nuk është se juri kipë të shota takoj dhe i përre refuzon. Një sekund, për të mbaroj fjallin që të kuptojnë. Refuzoj të takoj atë, pa më kërkuar më par falje. A thua se juri kimi ishte ke dera, për trokise, këtë thoshtë nuk e hap derën, para se të më trokasësh. Me qënë se nise me krasim, po e vazhdoj unë e krasim. Ju vazhdoj të po... Nëse një gjes... Kjo përgjigje asimetrike e doktorit, ndaj zonjës ekip, është simetrike 100% dërëz. Është simetrike me krasimin që të të bëja unë të një, nëse gdhijesh, po të gjërë, nëse duash, nëse të mbarojt, do nuk të lë. Po jema të gjëve të një sekund, të lutem, unë do të athem dhe në fund. Është një loj si të gdhijesh një dit, pa dëshirën tënde princi Wellsit, dhe të shikosh vete me kurore thua, unë refuzoj Kamilën. Shkojnë bashkë. Lorenz, kukurorën në kokë, Kamilën në shtrapë. Shikot, ti ndryshe nga djetë analistët, ke i gjë. Krasimet i bënë erotike, unë nuk doa t'ilë. Po që t'i dhje ka kjo? Shumë e bukur, nuk e rëpik, nuk patë. Eros ke Kamilën gjë. Atere, dhjot, lutem, të një pyetje.
Përfshirja e Partisë Demokratike tani më si institucion, kur thuhet në artikulim, Partia Demokratike, lobim rus, fonde ruse, bëhet për të diskredituar një farë mënyre këtë Parti Demokratike që drejtohet nga Sali Berisha? Partia Demokratike askur është drejtuar nga Lulzim Basha, as tani që drejtohet nga Sali Berisha, nuk ka patur kur lidhje me asnjë fond rus. Pyetja ishte, pse bëhet ky lloj asociimi Parti Demokratike fonde ruse? Pse nuk thuhet kjo është çështja? Këtu është çështja. Pse bëhet kjo? Ajo që më shqetëson mua është kjo, që duhet që ka një tendencë për të bashkuar individin me partinë. Jo. A dikur është dhe këtë kam detyrë t'ja bëj me dije çdo qytetari të Republikës së Shqipërisë dhe jo vetëm. Okej. Okay. Dhe jo vetëm. Pse? Kur thuhet partia, duhet jetë e dokumentuar, e vërtetuar, apo e të informuar se parat janë të partisë që kanë shkuar, ose kanë kaluar në llogaritë e partisë. Për sa kohë, nga informacionet paraprake, nuk ka lidhje asgjë me partinë, asnjë lek i pa deklaruar, nuk ka kaluar nga fondet nga arka e Partisë Demokratike. Çfarë dua të them? Un kam pyetur ish sekretarin e përgjithshëm të kësaj partie. Bëri deklaratë sot.